dy korriku, që në 90 ditën ndërkombëtare të gazetarisë sportive, ndonëse komuna e Ferizajt ka disa mediume, të paktën gazetarët sportiv, por që punën e tyre në të shumtën e kryen gazetarët e fushave tjera. Gjatë një bisede që bëm me gazetarin Dritan Ramadani, ai thotë se si gazetar shpeshherë sfidohet me aktivitete sportive, nga se kërkojnë përkushtim dhe mund. Ka përmendur sfidat me transmetimet e drejtë për drejta, por edhe ngjarjet që në sport janë të shumta. Po, mund them se ndoshta dikush thot se është e lehtë puna e gazetarit sportiv. Mi po në mendoj se pothuajse sikur edhe zhëndrat e tjera të gazetarisë dhe gazetaria sportive hynë do thot në sfidat e shumta. Sepse këtë bëj që du të përcjellësh takime të ndryshme, pastaj ato ti përcjellësh tek opinioni apo tek ata sportdashësit, e sidomos komentimet e drejtë për drejta pak janë më të vështira. Në radio ndoshta mund të te kalo disi mirë, po në televizion është pak më vështirë. Arsyeja pse e them këtë, sepse shpesh ndodh që në ndonjë ngjarje, do thotë sportive ndërkombëtare që është fokusohet ndonjë person apo ndonjë personalitet, atëherë ti duhet të kesh edhe informacione të ndryshme, do thotë jo vetëm për sportin, por edhe për aktivitetet e tjera, edhe nga jeta kulturore, sportive, por edhe ajo politike, sepse thash në fokus ke një personalitet, ndoshta rri 5-6 sekunda dhe ti ndoshta nuk ke informacione për atë personalitet, shikuesi do thotë do të jetë paksa i mangët. Kjo do thotë arsyeja pse edhe gazetaria sportive është do thotë në sfidat e ndryshme të cilat ballafaqohemi. Për me tepër ka shtuar se nëse krahasohet gazetaria sportive me të kalurën, shihet se ka avancime pozitive. Sipas tij, te kjo ka ndikuar masovizimi i sportit dhe ndërkombëtarizimi i tij. Do të theksuar se nëse bëjmë një krahasim nga e kaluara dhe e sotmja, mund të them se gazetaria sportive tani është do thotë edhe një atraktivitet i madh. Arsyeja është se tani jemi ndërkombëtarizuar, mund dalim edhe jashtë. Do thotë është edhe raporti i fundit, do thotë në lojrat olimpike evropiane, verore, të cilat do thotë është do thotë dëshire çdo gazetari që të udhtoj. Pastaj janë përfaqësuesit e Kosovës në lëmisi, është në futboll, në handball, në basketboll, në volejboll dhe në të gjitha fushat e tjera. Do thotë tani është më atraktiv, do thotë sepse edhe ne si gazetar sportiv ndrojmë, do thotë që një ditë pas përfaqësimit në komunën tonë, tash e kam fjalën për komunën e Ferizajt, të jemi të përfaqësuar edhe në ndonjë arenë ndërkombëtare. Se ky zhanër i gazetarisë nuk njeh orar, e ka thënë edhe gazetari Dritan Ramadani, kur di se aktivitetet sportive në të shumtë zhvillohen vikendeve. Po mirë është nga njerë, sepse ndoshta ti planifikon çka është dikon me, tash po e marrë me shemëll me familje, sepse vikendeve dihet që duhet dalim me familje, ndërkaq kryesisht ditëve të vikendit zhvillohen takimet e ndryshme sportive, dhe ndoshta është edhe kjo një sfidë që po përmendim nga sfidat e tjera, sepse duhet lënë anash do të thotë ndonjë aktivitet familjar apo personal për shkuar për të përcjellur takime dhe për të dhënë informacione rreth ngjarjeve sportive të cilat ndodhin. Pra, me këtë rast edhe gazetarët nuk e kanë ditën e vikendit shtunën dhe të dielën, edhe të hënën mund të them, po mund ta marrin të martën ose të mërkurën. Është momenti i fundit që gazetaria të profilizohet, kjo me qëllim të avancimit dhe profesionalizimit të zhanrave gazetareske. Gazetari Dritan Ramadani thotë se Ferizaj duhet të avancojë në këtë drejtim. Po mund them se pra po lidhemi me pyetjen e parë, do thotë njëra ndër sfidat të cilat është edhe kjo, sepse nuk kemi do thotë një gazetar i sportit i cili përpas një që është në Ferizaj është Refik kolegu Refik Sadriu në televizionin Liria që përcjell kryesisht aktivitetet sportive, mirë po ne të tjerë do thotë edhe korrespondentë të tjerë të cilët janë duhet përcjellin ndoshta nga politika ose nga ndonjë veprimtari tjetër nga bujqësia të kalojmë edhe në çështjen e sportit, kështu që ndoshta nganjëherë mund na përzihet edhe fjalori, mirë po është koha e duhur që një gazetar ta ketë për shembull tjetë i profilizuar për sport, njëri për politikë, tjetri për aktivitete tjera, ekonomi, bujqësi e tjera. Do thotë dëshire imja është që në qovë se një gazetar, do thotë, e ka titullin e gazetarit, ta ke ndoshta gazetari sportiv, gazetari politik, apo si ta quajmë për përcjellin aktiviteteve të ndryshme. Ndryshe, brenda vitit në komunën e Ferizajt, zhvillohen një morin gjarje sportive, bulimi tyre pa dyshim se kërkon një angazhim nga njerëz profesionalë.